Përshëndetje nga miq, jemi sërish bashkë me basketbollin në pallatin e sportit Ramazan Njala në Durrës. Është takimi i parë derbi mes disë skuadrave të qytetit të Durrësit, Teupa, tek në shtëpi Voga Basket. Janë dy skuadra të qytetit të Durrësit. Është edhe arsye pse ka kaq shumë interes edhe në sallë me shumë shikues dhe sa po kanë Teupa në mesimin e parë me një promocion parë që ka në Balkan League me Topes, Wilson, Nisona Golu, Gorea dhe Lasku. Ndërkohë që për Voga Basket ka nisur kujtojnë me Williams, Ajdia, Gjithi, Pasmija dhe Thano. Presë e gjithinit sot është të ishtë me Gëntjan Cizi. Gjithashtu Ervin Goqi dhe Gjithi Gjithar ndërkomtar dhe Edison Gjoni. Ka luatur në mes javë, pra ka të një atë fitore, pra ka të një gjithë.
Zavodit. Edmi Filoski dhe bashkohen si po shkurë. Dash, nuk kanë njerë që të presojë apo, por janë disua të qytetit e Durrësit. Njëve këtë disua dhe presinë.
tashmë drejt për së drejti me RTS Sport, nga Pallati Sportit Ramazan Jala, ku po luhet takimi te UTA Gogën Basket, dy skuadra të qytetit Gjirsit në derbin e dytë të parë. Dhe rezultati momentalisht kujtojmë është 17-16 te UTA udhëheq me 1 pikë. Jemi në periudhën e parë, janë luajtur këto 7 minuta të parë ndeshjes. Dhe janë pas i gabuar dhe takon sërish Kopi Boga Basket. Tani ka marrë pushim Minic në krahun tjetër. Trajneri i të jetës Boga Minic ka të gjithë pushim, sepse pak më parë ishin. Ja dhe ke gjojtë për tre, nërko takon të utës Sean Wilson. Jasku Wilson ka kaluar në mbrojtë zonë, tani një zonë të Boga Basket. Ja dhe gjojtë dhe jemi shpejt kaluar në dhe diferenca tashmë është me 1 pikë, 18-18. Wilson pasi për Jasku do Kopes. Kopes Kagullini, Wilson ja dhe gjuajtë më një pasi të Kopes. Shot në kus të rëzitë të uta, njëzër i njëzër i njëzër i njëzër i njëzër i njëzër. Tarë Tiranës dy sezonën në parë dhe do Kopes Wilson, ja dhe gjuajtë dhe da i këtë të trafikë që ka shkëllë dhe këtë ja që takon në Paulson. Paulson ja pra, këto momente kërë qëndrat ka gojnë si në rasën konkret blogu i fort Minic. Shpete Kopes, duhet pasi, në sëna golit. Në do të të kemë cepë, goreja për tre. Kopes të tonë babetë, ka marë Aliaj dhe njësët Gjithin. Gjithin, vejët, duhet pasi, Minic. Në sëna golit, ka marë tonë babetë, njësë dhe shpecim, Wilson, jimë në 38 sekundës punë në periodës parë. Goreja, Pintja, Delias, ja dhe Gjuaj, ja dhe Laskut. Në ka shkullë, vetëm e tonë babetë, në gjithë njëtë Wilson, pasi dhe Kopes. Në fund të kësë në goli. Po që starë ka parë. Ka parë. Ka shkinë. Ka qërë në momentë një është këtë të shkarë. Ka patër në falë. Të kësë. Në këtë të qarë. Në falë. E parë, sakët Kopes, plus një është Teuta. Njështë të sekunda. Plus dy është të njërë Teuta. Ljudëm regjizërin. Nërdo, Gjithin. Duket nuk është plëcuar numri për gjuajtje. Gjypin, ka dhe gjuajtja. Sa i aki në kipotës të fiturë. Pas koshë që ka rëndë barazimit. 0 sekundën në kronë në meter. Barë atës, tërë e mund. Dhe rekojë që kamë e ka shkuar. Nuk ka foli gjatë për fillimin e ndeshjes. Për falë dhe ndajë se në gol. Ndajë dhe e ka nduar 100 minutin e parë ndeshjes. Me gjithë të shonë të njështë që janë bëjë ndrime dhe të Teuta ka hyrë Meyer në lojë, ka hyrë Shestani
Në vëzë vazhdojmë me Gorean, gjithashtu Kopes dhe Laskin. Ndërsa Gogan nuk ka bërë zëvëndësime, vazhdojmë me William Salijaj Pasha, është Griffin dhe Milic. Pra, këto janë dy formacione që ka njësur tani periodën e dytë. Ka falë, do të ketë gjuhet e tjera për Williams. Po, është naturisht pozitive të skuadrë dhe urë, sepse ka një stolë të mirë dhe me shumë lojtarë, sa që shikoni tani, ka bërë dy ndrime dhe ka futur dy lojtarë vërtet mirë që kanë luajtur në mesjavë shumë shumë mirë. Si Shestani, që shënoj koshin e barazimit dhe qoj ndeshën në shtesë, dhe Meyer, edhe ai, Kyrie Meyer Amerikani, 2.5 gjatë, që ka bërë vërtet një ndeshë të mirë të mërkurën. Dhe koshin Goga tani ka delë për pare me presim zonal, si në qoftë rrugë e kalon këtë presim parta në kësim të parë. Lasku qënë të përmën të cepë, Gorea të në tonë për të regjuan, do së sa kopës të tonë pabejt. Dhe ka marë Milic dhe Gidi Milic për para, Gidi. Në gjatë të një stokë që e ka pekur lëtari të urës me këmë, gjatë të shumë një momenti, një momenti, jo, absolutisht. Absolutisht është vetëm Griffin që e ka prekur me këmë, regjia në jetë mënyrë perfekte për të eqër të gjithë të shime, se që është në veshën një delikatë dhe për të një skuadrë, që është jasku, jatë e mërtimi, me të gjatë të një rëmbë, realizohën, plus në të momente të uta 25-24. Shonë të shumë, Griffin. A du po që lartë, ka një nga gjatë, e ka mërka, skuadrë, pasonë të Milic, a i me tabelë, e sërë shumë gjuar, e nuk shumë, për këtë jashtë, por i takon një njërë të udës. Shohëm i pak në ashtë Miljanovic, sepse e rëndësisht më nështë që të ndërtojë aksioni dhe të qojnë topit e këshëndra. Në këshëndra, në të vishë nuk mund të mba si kështu poshë atje poshë. Këmë në kamerë, Laskë. Shohëm Laskë të tirkuet me zdi vetë. E, ka përnjë në vizet mirë atje në cepë Gorea, sepse shmarkuar dhe mund ishte poshë koshit vetëm për vetëm. Por, për parë se sa tapason dhe Lasku, ishte fallu, ku dy vete ka ndaluar, pikërisht Pasha dhe Griffin. Takon të Utës, që nga Kopes. Asin dhe Gjasku, që nga Shestani. Shestani të një, pason të Kmejer. Kmejer të Gjasku, 3 sekundë të gjua, Lasku, i ave të koridori, vetë Lasku ka shkuar 27-24 të udo veqë plus 3 Kome në gadhije Williams Kome në gadhije për gadhije ndoj Williams që shëronë në mërë vetëm në bejt Votina të poshë Në kanë hata Kome në gëmë në një të udës Kume Dhe është mirës këtë kratë që pojnë këtë rrëta Njerës ka nërë këtë parë të ndeshe është edhe thasë pak në parë Në mëndonë pa të edhe këtë të përderit basketbolit Me një vlasdi të një pak të dopsuar Po edhe me një tiran që këtë posë të ndjetë më pak Në rrë që ndalënë loja sepse në mesin e fushën ka patur një faul Drejtë Griffin Në falë një Gorejas. Nga të rrështë bënë mirë Milic që bënë rotacion të këqëndrët sepse sidomos Kopes ka konsumuar shumë energji në ndeshën e mesjavës ka luetur 20 minuta pjota. Ndërsa duket edhe Goreja të ndrohet, Beqo të aktivizohet. Ka patur një përpjasi me Griffin momentin që janë përpjasur pra në mesfush dhe duket një dëmtim kështu që A i ullet dhe në lojë është Beqo. Shënon Griffin. Pra 27-26. Diferenca është me vetëm një pik. Shënon Williams. Tek paslija. Që e letë të Griffin. Edhe një Griffin. Lirja është tek Alija. Alija i tek Griffin, Reim. Atje Pasha për tre, nuk e shkuar, duftojnë të abeli, së në golli e fiton dhe duhet në faskun. E ka marrë në shkëpërinë, Shestani. Shestani dhe përtimin, e ka përtimin të pasojnë, në fund e qërë aty të i së në golli. Marë, bërë Shestani,
Për një momentin Çef Topin dhe e zbulon sërish për t'ia dhënë nisën e gollit. Shtrimi në plus 3. Griffin. Gjeria, Stegalia. Nga Williams. Sak, Alizon për 2. Alizon Williams. Në për Laski. Nisën e gollit, nuk e tek Meyer, plus 1 të uta. Veqo, dalon Bugu për 2. Në qënon, Meyer. Meyer, në qëfar intuita aty post me një dorë të vetëne e ka marrë Tomi Nabej, por parë në toka ka shtyrë drejt koshit aty me plus 3. Griffin, i ka ikur Tomi nga duar kundër sumit të utës. Lasko avancon për para, ka Beshon që shkon me të djatë sak edhe që është në mëngjerash e ka realizuar. Tërkom pushim Miratovic, tërkom pushim 33-28, pra plus 5 në tonë mende. Shte uta. A i e. Gjefe. Nga dhe gjuaj, një pa pas nja, një tonë nga dhe jashtë, i takon dhe një nga goga basket, të nga fundit, në mos nga pojë që i të nga gojë. Dhe ka pushim, dhe një kosisht, nga dhe digjojmë. Në kemi tashmë pas pushimit, Miljatovic i ka folur të tive, natyrisht që ja kujton Thanos që ka tre personale, i ket Alijait për mbrojtjen, sepse kanë vendosur pra që të mbrojnë një për një. Duket ai po mbulonte ende zonale, pra pak ashtu ishte e tillë besoj ideja. Si do jop shot, Williams, ja dhe gjuatja. Nuk është shumë Alija ka marrë po tabel. Pe pas i Williams. Ja të shumë jetë 3 pika një diferenca, 3 dhe 3 me 3 vjerë, 5 minuta nga Beqo. Beqo të rësën e gollë. Beqo të rësën e gollë. Beqo të rësën e gollë. Meyer, Shestani, që të rësën e shumirë. Shestani për 2. Që ka shtuva? Në da Beqo. Vore që pajë, për rësën e gollë. Në bitë gjithë ka duar dhe i. Në tonë, e ka vjedhë. E ka vjedhë Beqo. Fantastik. Në shumë shtirë gjarë Beqo. Në të rësën e gollë. Në da rinë. A tje poshtë, e ka marë topë vikin, sa një topë ahi me të topë. Që shkon dhe e të majtën. Këta shumë, ka dhe në pao. A, lukë, ka të topë në atë poshtë. Si nga qëndra, po dhe nga sërë, Keqo, apo Griffin, ka unë tjetër. Tani do kemi një ndrim tek të uta. Êshtë Wilson, që do të kumë Shestani. Pak nga që duke Shestani, duke të ndrimin. Pak po luan dhe mirë. Shikoni dhe një rrugë të pak në pak. Është Beqo që ja merë në momentin e fundit nga duar të topin Thanos dhe je aksionin të utës. Shkojnë në kohë. I takon të utës të 33-3 dhe një me 2 pika shme diferenca. E ka Beqo. Një po shikoni që si e ka zotuar Rej, Triple Rej, dhe Gjev dhe Gjeli i takon. I takon të utës. Ja momentin. E ka zotruar Griffin, por duke të ka patur duart edhe Beqo të kërëtë. Se nga gollë, Wilson. Wilson ka shkuar 27 pik të mërkurën ndaj Akademik Bujtex. Nuko Lasku, tek Meyer, gjuaj dhe Meyer. Nuk ka shkuar, se nga gollë. Bazdon, bazdon, dominimi, tosh, toshit, merë tonë nga Beqo. Realizon e qënë plus 4 dhe ure 35-31. Shumë nervozuar, Miljatë vë që me të tjetë. Sëmëse ka një problem madhë që është tabela. Se nga kërëgjë. Pasë të tek Alija, Gjuaja. Dhe në tonë që e ka marrë zërë gollë se një kopit tabelë dhe njësë të para Wilson. Nga dhe Lasko, nuk është shumë, Williams, nga tonë tabelë. Ma madhë bët gradë për ndrim. Dhe pasë të Alija. Wilson. Ma madhë që në të ndërë 4 minutë në mbetën. Meyer. Jo sa, të konsumoj shumë e uta. Pak se kërë, që ka dalë gjerë. Oj, në rinë se regjie ka në goduar të në mësë, të protestonë Griffin, që ka dalë gjerë. Ja momenti, ja momenti, ja momenti, duke se ku Griffin e ka kryer, ja dhe një momenti, e ka kryer topi në kush, ja momenti, topi nuk ka dalë jashtë. Topi nuk ka dalë jashtë.
Gribin e ka këtyrë në fush, vetë a i ka dalë jashtë, po topi nuk ka dalë jashtë, ku ka nga bimë. Ku do qofë, tashmë e ka të uta, Amati. Jasku, Amati. Ka marë topi nga shkën të bimë, Tano. 4 plus vetët të uta. Sena gol, pasi, mije! Griffin, Griffin! Pasi, të këtë! Pa e ka bërë Griffin, pa elegante! Pa elegante! Pa e ka bërë Griffin! Pirueta! Dire që të në shumë që është! Në shimë dhe shumë! Pjetë! Ka shumë mbështetje, sa që shof ka në Durrës. Wilson, se të punë punë të janë, Partizani, Tirana. Hamati, Hamati! Shbarë kombinimin Meyer, pason e ajer Hamati, nuk më betë kohë në ajer e shlon, plus dy tani. Edhe Williams, Aliaj, Griffin, një dhe këfastria, tenton për tërë këfastria, nuk është punuar. Në kohë që Hamati, e Wilson, Wilson, e të marë, William të nga bëjnë, njësër Griffin. Nuk është punuar, e të marë Hamati të nga bëjnë, pasi jasë këtë fara, Meyer, Meyer! Teknik stoli dhe Udes 20 sekonde në kronometre sepse me dhënje në falë dhe klik kronometri në shumë nuk kisho dhe Tobi takon së i skuatës që e kishë të Tobi një bëzhëm i falë teknik për stoli në të Udes me sa duke për loshta në vidje në këmë në mënyrë demonstrative pas koshit ndoshta kjo mund të arsyeja, si do qoftë, gjuajtja e lirë e shënuar për fallën teknik, pra 3 plus në këto momente është e Uta, 39-36. Ndërkohë, gjyqtari Cici që kërkon ndryshimin edhe një kronometër. Të shohim Gentian Cici gjyqtari që kërkon. Ja të shohim të dy gjyqtarë ndërkombëtarë që konsultojnë me njëri tjetrin. Jo për të kronometër, jo për minutët, por për sekundët e sulmit. Pra, në kronometër shënon 14 sekunda, por të shojmë një dhe momenti. Kjo është gjytja e Meyer, në pas duket me shumë mundësi të Uta. Në Uta se ngjyrë në këmë për festuar, në mënyrë pra të gjithë bashkë, në mënyrë demonstrative, dhe kjo më ka qenë arsye, nuk besoj se ka qenë njërë shuë tjetër. Pra, 24 sekunda, e këthen në kronometrin, në 24 sekonda. Kjo është arsye pse ndaloi Cici aksion. Aliaj për 3. Nuk ka shkuar. E ka marr Wilson. Nisë për para, Wilson. Pasën tek Miranović. Tani ja kërkon Miranović. Në fakt, ju në zorë të shojnë shumë shpejt në lojë. Por, oh, pasë në bërë shumë shumë shumë. Por, Miranović, ndoshta me ndeshë në të mërkuar, se nuk ka bimë, tani në fundin e kësaj pjesë parë. 21-36, të Uta u vetë në 5 pikë, të me ka Williams. Pasi, tek Milic, me të majtë që në. Asistë të Griffin. Griffin Rejnë, bën diferenzo. Bën diferenzo në vetë. Në 3 pikë diferenzo, 21-38, Janovic. Wilson, Meyer, Pintja, pas Miranović, dhe në punë gjithtarit, e të hapa. Në takon,
dhe një goga basket me 22 sekonda sa mbeti. Wilson. Meyer. Wilson. Goli se na goli. Shumë dhe nuk ashtu një. Shumë të abeta shumë. Griffin, shërkohën, ka dhe 15 sekonda. Dhe për që e mbron Miranović, që do bishet kja 10 topin. Ka dhe 10 sekonda. Kullë shkohën, dhe për tini, e ka shkohën. Pozit ka provokit nga Miranović, ka provokit nga Miranović. Këtë mish, e ka vjetë për topin Malazezi, e ka shkohën. Dhe kësi mbri dhe pjetë, dhe po që kuadra e të udës, e ka njështu me Popes, Husena Golin, Meyer, Lashki dhe Shestani. Pra nuk është një konfirmacion e para të Teutës, por e një në tre shënda të Teutës. Kaka të gjithë, të gjithë, të një në rralë, të në shënë parë. E da nga të një në bërë, në sekundë 5 sekonda gjysëm fushën nga Shestani, shtu që i takon në njerë goga basket Thano Griffin. Let's go. Duhet ja, nuk ka shkruar. Minic, e ka marrë të më të vej. Minic, në të marrë. E ja, dhe u dhe dikë e në të rëmë në një pikë 23 në 22. Meyer. Në ka të vëjnë Meyer. Në shpakë, Gina Dianë se të përduhet në tre qëndra Gjëndë dhe Williams të që në anë, Minic në të stanë pasi Gjëndë dhe Williams në të marrë në Goga në të marrë pra, duhet të duhet një qëka Goga po i duhet në pesim për para një të përduhet ka vetëm Gjëndë tarë që mund të lënë topin që është Lashku dhe që stanë dhe ka tre qëndra që dhe shumë të shirë ta mund në pesimin dhe natërisht edhe që të shkojnë shpet ka fal në po që reagojnë pak lëtarë dhe Govës për fal në të shumë përshërinur ka momenti dhe dhe ka kapur në pak gore dhe këtë momenti pun pra shumë e qoftë Kope Salinë vjën e gjithë e gjithë e kom pushim Govëa këtë në të gjithë pak stolin e të utës Këtëm pra dhe ishimi, ku e dëgjëm Boban Minic ku sot për ta berim ku sot të mbronit e pas e pate e ura dhe ka problemi e rinjë që në fundës ka jetë presimin e dogës dhe duan sërish me 300 se nga gol, Kopes, Meyer në doj se cilin nga 2-5
arrin Forza gol në një moment. Stani. Ora, Velasco.
Bojde zonë da një goga. Kërgullimi mirë. Senegol, Ljasku, Kestani. Erin, Meyer. E ka vjetër gjithë. Shumë për shara. Lila, hapa. Jashtë, po dhe në gjëras duhet kishtë të hapa. Ja dhe një moment. Ja dhe, duhet kishtë të hapa. Si do shok, është marë të shi. Shohen kamera në cilin. Është gjava e tret. Po kamenatën e meshkëve. Po dhe një derbi bugur. Dhe në gollë, tek Popes. Post personal. Post personal. Në një kogë në njësë ka shkuar Mastria. Pasu se na golit. Në vend poshi edhe një gjë tjetër. Ka qenë ku shtat në momentin e uga. Ali Zon Kobes, plus 8 në momentin. Gabi Hamadi në dorë tek Kroga, Kroga. Hamadi në loj. Son, se stani. Top të pjasku. Herë një rrisë në gollë. Se stani, më pas Hamadi. Rëzohet e pun. Në kohë që nisë të në gjithë. Pasuja. Por të dhe të një rrisë në gollë. Ljasku shpejt të Kamadi. Nga dhe dëpërtimi ti, rast i dytë. Në të majtë, valizion Hamadi. Po në plus 10 tani. 10 të uga, 6 të minus 5 minus 4 të patë kombeton. Një avrën e dojë, të dhe një Milic. Ja dhe Gjuaja. Po për të rëtë gjithë dhe aji. Po është ndeshje. Po është po është në të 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 Nuk është të shpanë në dobi në takin, që të rëshkojnë të në kohë, ka bërë një kinde, pasë si e për pjasën e trokë. Në sunin e partit e udës. Se stane.
Kaj bjeri, nga gjithin? Gjithin vetë, në fund me të bjatë, të të bërë një shkëputje të mirë, mund të shkuar në dy shifra në diferencë më komodë të një shkëputje në kabit. Në to, diferenca është të një në tre pikë. Të stanë. Gaspi, Amati, Kopes, Habe dhe kështë stanë, të gjithë të tre. Nuk ka shumë, ka marë Griffin. Gjistë dhe i. Kohan Griffin, Bebë. Bom dia, acabou por si. Então Hills, Wilson, bateu de primeiro gol. Jasco, Daniel Copes. Mas não pode sonhar de Gogas. Sestani, tem que ser a gol. Vamos ver já de primeiro gol. Wilson, muito lindo, dito melhor do três. Então, já vamos ver. Mira, se for bater, já vem o gol.
Robin, se na goli. Tek Ljasko, pasim, tek Hrise na goli. Pasin edhe dira krahët, janë futur në parë, janë futur në parë nga Stoli, nga të dira krahët. Një tension, një nervozizëm të në pak pide, për e ditës pide. E se në goli me gjithë. Shohim që farë rëndimë dhe të marën 3 gjyqtarë. Griffin të të gjyqtarë i falë Andri Skoti, ka fanë në mbinë ndeshje, në mbinë ndeshje të fanë, ka të gjithë, janë të bimë ta nga të urta që e mbinë ndeshje, e të tajzë pak në parë, sepse në shumja nga shkollë, automatikisht të falë, të gjithë, nga të kanë, nga rgojën, edhe në shkagë në shkagë, nga rgojën, me falë të gjithë pra një kartoni kujtë si në futbol. Largohen sepse kanë hyrë nga Stoli në fush në moment mes dyretare që duhet jenë jashtë pra Fano dhe Isato si që kanë dalë të kikë vetëm një me sa duhet për Gogën, ndërsa të shohim se sa do t'jenë kraun tjetër për Teutën. Nga golit, pra 74 me 66 të rezultati, 5 minuta. E para, e sak. E dyta jo sak, të ashtu nga dhja nësore. Da contra Wilson. Oh, por fora mes dyletare. Edhe Kamati. Funcionon, e ka marrë Williams. Bën një tentativë kontra para. Kopes, Gjuan, dhe fund, edhe një, sotit e kënë të rrëtës, se ka Wilson. Shonë një gati posh, Kopes! Gugur, isë nga gollë. O, e ka hundë. Pa ka vetë popin. Dhe pao. Dhe pao. Këtëm që ka goga në 5 minutinës Gjigin, nga dhëmë 5 asis.
ka 7 Hovan Tabe, ka 4 interceptime, dhe tani Grimin ka bërë një ndeshje fantastike. Poshtë me 14 pika lijaj, me 15 pika lijaj të rigoj, me 12 pika Mirić dhe me 14 pika Williams. Kjo është nësë më të mirë të Goga. Shohim gjuaj dhe bëjmë sëna gol. Sakë e parë. 26 pikë sot, kalurë minutazh normal. Në ndeshjen e parë në kampionat, cilën ne e transmetuam dhe e udha humbi me Partizanin, se në gol juaj të vetëm 22 minuta, shumë vetëm 7 pikë, mos dikika. Pao dhe ka 3 gjuhet e tjera. 3 gjuhet e tjera. 4 minuta mbeten. 4 në momenti Pao dhe po përshka 4 personale të një rëzikon. Për të dy skuadrë dhe spërkur një në personali dhe ndarë dhe në gjithë të rrë gjërë gjërë në personali 4 dhe jasë ka ka dhe ka në 4 dhe një të rrë të rrë të rrë të rrë të kopës. Tashmë, në pas e 4 minuta, vazhdon për shkidu i gogës. U Kopes, avancon, Meyer. Sëna gogë. Për të nga Daljan, që të nga të nga Daljan. Në pas e 8 minuta, me 16 sekonde në rësumë. Në vja fundore, Meyer dhe fusë të në loj. Kërkon në Wilson i që dalë. Por, të lëshkon të gjithë sëna gogë. Wilson. Ja, vjedhja. Ja, ka bërë në të marrë në të më para. E vjedhja. A i në të marrë. Pa. Pa, mirë. Vjedhja, së rrisë në vjedhja, vjedhja, vjedhja. Kaluar e 6 të diferenë, 7 dhe 8 në 7 dhe 2. Nga Wilson, Petek Meyer. Wilson. Meyer. Lasku. Shohen të Kopes, dhe vinjen Meyer. Gjuan një me një Meyer. Dhe rësan pun Gjuan. Kopes. Ja dhe Gjuaj dhe Wilson. Kopes
shkuen, sa gol, më kanë bërë të 15 në kundërshtim. Top që. Po, nëse është pa të gjithë të tjerë. Pra, dhe të popi jasë nëse duket. Jasë u kërgon, është pak e pak qartë. Është dhe në faul, apo është dhe në jasë? Dhe në vjeta, faul, dy gjithë. A një që të forë nëmë personalive. Mbajtje nga Milic. Dhe tani ka gjuhet e tjera. Milic e ka të dytin. Thank you.
Pasha. Ja vjen momenti, faulin dhe Wilson. Video të tjera për Wilson. Ashtu si duhet. Një pra miq, kemi ndoshta në një aksion për sëritur nga aksionet e periodës 4 dhe do t'jemi poshtë parket me kodër një shtë dhe trajnerë.